Atëherë, mirë se u rikthyet dhe një herë në ABC e mëngjesit, në live si çdo ditë tjetër në ABC, në këtë fillim jave, në këtë ditë të hënë, sapo ka nisur të shkurti, kështu që kam përshtypjen jeni futur në rrjedhën normale të përditshmërisë. Tani, siç u thash pak më përpara, do të flasim prapë për këshilla. Kemi vendosur sot që gjithë programin ta bëjmë me këshilla, në fakt janë shumë të rëndësishme, sepse jam i sigurt që shumë prej jush keni dilema të cilat ne i zhvillojmë këtu në studio dhe japim përgjigjet pa nga konvështrimi yn, par nga këvështrimi të ftuarve, dhe një ndër dilemat kryesore që prindrit kanë, dhe kur them prindrit të dy, jo vetëm mami apo babi, të dy prindrit, madje përfshihen dhe gjyshrit ndonjëherë në këtë dilemë, është se nëse duhet të çojmë fëmijët tanë në çerdhe me njëherë, apo më vonë, apo të bëjmë skip, ta kalojmë çerdhen, të mbajmë në shtëpi, të çojmë direkt në kopësht, në çfarë moshe, kur si qysh tek. Të gjitha këto kur si qysh tek do t'i zhvillojmë e do t'i japim përgjigje ditën e sotme me të ftuarat e mia, se sot jam si veshka me zëdhjamet. Realisht kam vetëm goca të ftuar në programe ku kam mirë se kaq që po filloj me prezantimin e tyre. Artemisa Uzaj, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Nënë re, sot kesi nënë re. Po mirë. Kshu po të quajm sot. Edhe pse kemi 6 vjet që jemi bërë nënë re. Jo, nënë re, është derisa të bën 10, nëna të reja dhe baballar të rinj quhemi. Okej, në rregull. Pastaj ose kur të bëjmë nga një vetëm një gocë apo jo? Një. Okej, kur të bëjmë të dytin, atëherë quhemi baballar, mamallar të vjet. Me eksperiencë. Mirëmëngjes, mirë se erdhe Blerina Spahiu, përgjegjëse për tani. Përgjegjëse sektorit zhvillimit të kujdesit psikosocial Bashkia Tiranë. E thash? Po, dhe shumë mirë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Faleminderit që jeni sot këtu, se do marrim një çik edhe pjesën e institucioneve për të parë se si përgatiten në procesin e punës që ato zhvillojnë për të na ndihmuar edhe ne prindërve kur i çojmë fëmijët. Megjithatë, do flasim pak edhe me zonjën tjetër që kam të ftuar në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdha Aljona Jonuzi, psikologe. Përshëndetje. Faleminderit që jeni sot në program edhe ti. Faleminderit. Ndërkohë, rreth orës 10:30 do të kemi edhe Lira Gjikën në lidhje Skype, do të jap edhe ajo opinionin e saj për këtë çështje, por sidomos për një problematikë e cila na bezdis të gjithëve, është dilema jonë më e madhe, çështja e griprave, virozave, rritjes imunitetit etj. Etj. Po gjithsesi ti marrim gjërat shtruar, se po kemi. Tani, po e nisim me Artemisën një herë, sepse është le ta quajmë është thelbi i bisedës. Sigurisht, nga ne fillon. Nga ju fillon gjithçka. Nuk ju pyetja kërkojnë diës prindër jeni. Po, pa mirë shumë mirë, kështu që le ta shikojnë në gjithë këndvështrimet, edhe si prindër. Jo, shumë mirë. Në çfarë moshe e ke quar vajzën, në çerdhe apo në kopësht si e ke bërë? Në çerdhe. Unë kam quar një vjeç e gjys dhe kam preferuar ta çoj kështu për arsye sepse më duket më ideale për të, si nga ana psikologjike, pra duke u rritur me fëmijë të tjerë, dhe si nga ana për të pasur pjesën e griprave e këtyre gjërave, pra për të krijuar pjesën e imunitetit. Kam pasur një luftë shumë të madhe me mamin tim, sepse sigurisht nuk ishte normale për të një vjeç e gjys, ai ishte në shtëpi, kishte mundësi ta mbante, por sigurisht mami nuk mund t'i mësonte më shumë se aq sa i mësoi deri një vjeç e gjys. Është e vogël një vjeç e gjysëm? Është fiks. Ashtu ë? Është fiks. Mosha ideale nga ana psikologjike është 12-18 muajsh. Më herët normalisht është pap më mirë se sa nëse qofse ne i çojmë fëmijët më vonë se sa 18 muaj, sepse fëmijët duan shumë punë, shumë kohë të ambientohen. Në qofse një fëmijë për shembull tek mosha një vjeç e gjysëm, do maksimumi 2 javë të ambientohet, të mësohet dhe arrin të shkëputet nga prindi, arrin të kuptoj që mua më qojnë edhe marim rapshe nuk më braktisin atje, një për shumë 2-3 vjeqar e vuan më gjatë deri në një muaj i 4 shpërthime. Me qara disa edhe vazhdojnë, ka dhe nga ta prindi që deri moshën 4 vjeqare nuk i kanë quar kur, edhe ta e vuan më shumë, të edhe nuk arrin të kuptojnë pse, sepse është rritur, kuptonë. Është sa më i rritur të jetë, sa më vonë të çohet fëmia ona çerë, aq më probleme. Unë për vete e kam parë këtë gjën me nipin, i cili ka shkuar 3 vjeç e gjysmë në kopësht dhe deri në klasë të parë vetëm qante. Pikërisht. Ndërkohë që vajza ime ditën e dytë është ambientuar në kopësht dhe nuk i bënte më përshtypje dhe donte të shkonte çdo ditë dhe sot tek se ditë shkon e lumtur. Pa nuk ka ato të qara në mëngjes. Jo, mund të jetë edhe me fëmijë, them nganjëherë, por mendoj që kjo moshë është fiks ideale, sepse kupton që ka dhe fëmijë të tjerë që janë rrotull saj, pra nuk është vetëm ajo, dhe gjithë bota rrotullohet rreth saj.
Kështu që mendoj që është më mirë këtu. Më pëlqeu kjo, shumë e rëndësishme. Edhe nga praktika në çerdhe dhe në kopshte, ndodh që fëmijët të cilët fillojnë dhe frekuentojnë çerdhen janë shumë më përshtaten shumë më thjesht nëse ato fillojnë frekuentimin që 9 muajsh për shembull apo që kur janë edhe se çerdhja fillon që 6 muajsh, fëmijët lejohen të frekuentojnë çerdhen. Që nga mosha që do të ndalë ka faktu. Nga 6 muaj e sipër. Dhe shikohet edhe nga stafet edukatore, nga raportimet që kemi nga stafet edukatore si dhe nga sektori psikosocial, psikologët dhe punonjës sociale që shikojnë përshtatjen e fëmijëve, shikohet që sa më herët të frekuentojnë, aq më lehtë është përshtatja e fëmijëve. Sepse 9 muajsh, për shembull, nëse fëmijët fillojnë 6 muajsh frekuentimin, ato nuk kanë frikë nga të panjohurit, se frika nga të panjohurit fillon 9 muajsh. Për shembull, marrim një element për shembull të frikës nga të panjohurit, si element zhvillimi që ndodh. Dhe normalisht nuk e kanë këtë nëse fillojnë 6 muajsh. Ok, po unë më falë, unë duhet të them që është pak thik me dy presa kjo pjesa, sepse 6 muajsh apo 9 muajsh, ai nuk di. Por sigurisht mënyra se si prindri duhet shkojnë në punë etj., domethënë janë shumë komponente që e detyrojnë prindin të ecë që 6 muajsh. Kurse kur është një vjeç e gjys, mendoj që është pak më e aftë edhe të tregojnë nëse diçka ndodh aty. Ndërsa kur është 6 muajsh është shumë problem ti të kuptosh që ke prindrit. Pikërisht. Jo, po tash interes. Unë thash në aspektin e psikologjik, domethënë në moshën 9 muajsh fillon frika nga të panjohurit. E kuptoj, por për prindrin kjo gjë nuk është komode, sepse ajo 9 muajsh nuk di të tregojë asgjë. Pra nëse i ndodh diçka aty, ajo nuk di ta tregoj. Ndërsa Abi për shembull një vjeç e gjys tregonte me 3 fjalë, 5 fjalë tregonte se çka kishte ndodhur aty. Një vjeç e gjys, ajo është shumë e vërtetë që artikulon, por edhe që të vegjël ato e tregojnë me jo verbalitet. Për shembull, ato i hidhen stafit edukator në momentin kur përfundon protesti për shtatjes, i hidhen stafit edukator në qoftë aty është kënaqësia më e madhe që prindi merr dhe feedback-u që merr nga puna që bëjnë stafi. Shikoj, një ndër gjërat që mua më ka pëlqyer gjithmonë tek pjesa pak me aq sa kam kaluar unë mbi lëkurën time është pjesa e përshtatjes. Pra, sistemi i përshtatjes, ti nuk e çon më njëherë fëmijën në kopësht, kështu më çon, më fal, por e çon një herë një ditë, 3 ditë pushim, pastaj me pak orë, nuk e di, jo, ka një kombinim. Jo, pushimet nuk rekomandohen. Nuk ka pushime? Jo, jo, nuk ja, vetëm me orë. Jo, me orë, për shembull, e çon 2 orë, pastaj e lë një orë pak më shumë, që ajo të fakt, un jam pro 15 minuta që fëmia thjesht ambientohet me. Abi ka ndëtur gjithë ditën edhe nuk ka qarë pa. Fëmi, është me fëmi kjo pjesë. Për sa i përket të shpjegoj pak çfarë ndodh në çerdhet e Tiranës apo edhe në kopshte, po çerdhet duke qenë se po flasim për moshën e çerdhes. Përshtatja sigurisht nuk fillon me 2 orë apo më shumë. Sigurisht, madje ne sugjerojmë, stafet psikosociale sugjerojnë që prindrit të sjellin një herë të shohin thjesht edhe godinën, ku do vinë fëmijët, të prezentohen me stafin edukator, të mësojnë emrat e tetave, t'i artikulojnë dhe t'ja tregojnë të tjerë si figurë njëherë. Më pas sigurisht dita e parë mund të jetë çerekore dhe sugjerohen që fëmijët, prindrit i japin fëmijëve një objekt, një lodër që ato kanë të preferuar dhe ta marrin me vete gjatë ditëve të para, më pas gradualisht përshtatja fillon duke shtuar minutat, orët, derisa në momentin më pas kur fëmijët fillojnë të provojnë ushqimin dhe fillojnë të konsumojnë ushqimin, atëherë dhe fillojnë të flën gjumë, atëherë përfundon procesi i përshtatjes. Dhe zakonisht është 2 javë. Përshtatja më e dale, po shpej, do me thënë. Pastaj ndodh që mund përshtaten dhe për një kohë më të gjatë. Ndërkohë që mungesat, që mund vinë... Ndikojnë negativisht? Ndikojnë negativisht, shumë. Nëse për shumë mungon një javë, sigurisht ndikojnë negativisht. Ndikojnë pushim, ditën e anë vinë me qara. Ashtu është? Shumë drejtë. Po mi më, si t'ja bëjmë tani, se edhe ne shpetë të të silemi. Si të silemi në këtë rast, do më thënë. Kur fëmia ynë, fillon edhe qanë se nuk do të shkojnë në çerdhe. Jemi duke folur për çerdhe gjithmonë, pas pak do ndalemi edhe te kopshtet. Se dua t'i bëj pak të flasim pak edhe për këtë pjesën e atyre prindërve që i bëjnë skip, pra që e kalojnë çerdhen, shkojnë direkt në kopësht. Si ta bëjmë? Si ti përshtasin fëmijët tanë? Në radhë të parë duhet ta kuptojmë ne si shqiptarët në radhë të parë që fëmijët kuptojnë çdo gjë, që kur janë të gbarku i mamit. Okay. Do të thënë fëmia nëse ti i flet në meqetësi dhe ti vet nuk je në ankth kur e çon, se shumë e rëndësishme edhe si e përjeton prindi bajtje në kopësht, sepse nëse kemi nga ata prindë, o bo, ç'është duke bër? O bo, a është duke qarë? Edhe është gjithkohës në ankth fëmia, pavarësisht që mund të jetë 5 km larg, ai po e përjeton dhe po e ndjen që mami nuk ndjehet e sigurt sepse un jam këtu.
Okay. Edhe babi më thotë. Edhe babi. Nëse mama zakon vetëm ajo. Është vërtetë. Dhe kështu që aty është pjesa më e rëndësishme që ne të ta ndaj mendjen një herë e mirë që do të shkojmë te ky kopshti, kemi besimin të plotë te kjo edukatore te ky institucion, edhe më pas të vazhdojmë me këtë pjesë. Normalisht fëmia do qajë dhe do kërkojë si mund të ndodhi edhe në shkollë më pas që nuk dua të shkoj nesër, por ju do të qëndroni të fortë të prirur që po do shkojmë. Do qëndrosh kaqor të prer, po, po. Artinca, ka qenë vështirë ndarja ky procesi i quarjes së gocës në kopshti si prindat. Unë në fakt e vuaj këtë shqetësimin ose. Çka, unë e kisha ndar mendjen që do ta çaja në kopësh dhe është shumë e vërtetë në çerdhe dhe shumë e vërtetë domethënë ajo që thot psikologja. Dhe duke në momentin që unë e kisha ndar mendjen dhe e dija ku po e çoja, unë kam preferuar të zgjedh një kopësht privat, sigurisht personi i cili ishte drejtoresha pronaria, ishte mikesha ime shumë e mirë dhe kisha shumë besim sepse duke ditur edhe si kishin rrjedhur gjërat në familjen e saj, personin fjalë ka dy fëmijë që i ka marrë tek shtëpia fëmisë, që do thotë është nga këto persona që bën shumë pas fëmijëve dhe mendoja që nuk kishte shanse që të ndodhte diçka domethënë aty. Dhe realisht ashtu ndodhi. Domethënë ka qenë ditën e parë, të kujtohet dita e parë që ke çuar vajzën në kopësht në çerdhe? Mu bë mendja kopës. Po, nuk kisha ndonjë emocion shumë të veçantë, domethënë drejtë sepse thash, e dija ku po e çoja, pra. Nuk ngeli mendja atje? Jo, sepse unë më merrte në telefon gjatë gjithë kohës ajo, domethënë dhe nëse unë do merja telefonin për ta marrë, ajo kishte shkruar, është okay, po los, më sillte gjatë gjithë kohës foto dhe video, pra më updatonte gjatë gjithë kohës. Dhe deri në këtë moment unë nuk kisha pse të shqetësohesha. Okej. Strukturat private kanë këtë. Po, po strukturat shtetërore sigurisht kanë më shumë fëmijë. Unë personalisht kam preferuar që ti me bita rrisë në struktura shtetërore, edhe në qërë edhe në kopësht aktualisht ku është. Mund të them me bindjet plot, pa dashur të bëj ty e loxhe, apo bashkisa, apo as kujt, që me thënë të drejtën ka një ndryshim nga çka që më përpara, kështu si nata me ditën, ka shumë njerëz që kanë padashur absolutisht të ndërhyjë sepse ka shumë kopshte të mira private, por ka shumë njerëz që i besojnë më shumë shtetit se sa pjesës së privatit. Ama te private janë, ja, ndodh këto komoditetet, pra, janë këto komoditetet. Në shtet si kemi këto ne? Në shtet si t'ja bësh prindi shkret? Në shtet sigurisht jo gjithkohës dërgohen foto prindërve sepse normalisht edukatoria është në dërgojnë, por i bëjnë statuse për shembull në faqet e tyre që mund të ketë hapur veçerdhje apo tek faqja jonë zyrtare fëmijët e Tiranës. Në Facebook apo në Instagram dhe normalisht tregohen se si kryejnë fëmijët aktivitetin. Përsa i përket pjesës emocionale apo se si ka vijuar fëmia gjatë ditës, sigurisht që prindi e merr informacionin në momentin kur i jepet, domethënë kur vjen në çerdhe për ta marrë fëmijën në fund të ditës. Po mirë, në ditët e para është pak ajo, në ditët e para që ti duhet të jesh gjatë gjithkohës e updetuar që ti të jesh e qet, se ndryshe të pastaj do të jesh gjithkohës në alert. Në ditët e para sigurisht që njoftohet prindi, mbas atij çerë kosht apo 10 minutit, sigurisht nëse fëmia fillon të qajë dhe rritet hormoni stresit është shumë, sigurisht që njoftohet dhe merret, ne madje njoftojmë, domethënë edukatorët dhe stafet njoftojnë edhe kur fëmijët kanë temperaturë apo kur nuk janë. Kjo është patjetër. Dhe nuk mbahen, domethënë sepse në çerdhe janë fëmijët të cilët frekuentojnë janë klinikisht ndosh. Pra, njoftimi është, po ju gjatë gjithkohës sepse edukatori nuk ka kohë realisht sepse po merret me fëmijët. Ndërkohë mund ta këso mund ta bëj për pjesën, mund ta bëj edhe për gjesia çertës drejtoresha. Gjithsesi, rëndësi ka që fëmia të jetë mirë, të jetë në vëmendje të gjithëve. Dhe un dua të dal në një pikë që është shumë e rëndësishme mendoj unë, që shumë prindër e bën, që unë e përmenda që në fillim të programit, që ka nga ata të cilët nuk i çojnë në çerdhe, i çojnë direkt në kopësht. Realisht është e mirë apo është e keqe kjo si praktikë? E nisim nga psikologja. Unë personalisht nuk e preferoj, është më mirë ta çojmë fëmijën në mosha, siç i tham në fillim 12-18 muaj, që është mosha e çerdhes, dhe fëmia a gradualisht fillon edhe ambientohet edhe e kupton që okay, unë këtu shkoj gjatë ditës që mami është në punë, mami edhe babi mbase nuk janë në punë, po s'ka problem, unë prapë vazhdoj e shkoj, ka një aktivitet, ka, ekziston edhe pjesa e socializimi që shumë e rëndësishme, që fëmijët socializohen, mësojnë të bëjnë një aktivitet pavarësisht që, okay, ka shumë prindër ose shumë gjyshu që mund të ofrojnë këtë informacion, por unë jam gjithmonë pro që të bëhet nga një person ekstra, një person tjetër, që fëmija të ambientoj, që ta ketë më të thjesht për shtatjen për një klasë të parë më pas. E kuptoj.
Si mendon ty? Pa diskutim, njësoj. Pa diskutim. Po, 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 po. Në çerdhe se sado që të përpiqet prindi që ta mbajë në shtëpi, qoftë edhe unë vetë, domethënë vjen një pikë që mbarojnë lojrat. S'ke ç'a bën më. Kështu që aty kur je në me pjesën tjetër të fëmijëve, domethënë shikon atë gocën tjetër që po han, shikon atë djalin tjetër, fillon han dhe kjo, edhe një gjë që nuk e ka pas ngërë më parë, ose domethënë lojra të ndryshme, kështu që unë mendoj dhe jam shumë pro domethënë pjesës çerdhes. Ka nga ata që nuk e çojnë në çerdhe, e çojnë direkt në kopësht. Si janë këta fëmijë që shkojnë direkt në kopësht? Sigurisht përshtatja shumë e vështirë, ne domethënë nëse një fëmijë ka qenë frekuentues i çerdhes dhe kalon në kopësht, që normalisht gjithë prindërit që kanë zgjedhur çerdhen e kalojnë dhe në kopësht. Patjetër. Dhe kemi shumë raste, domethënë të tilla. Normalisht fëmia është përshtatur, është socializuar, ka arritur e di atë rutinën që i ndodh, domethënë në një ambient kur është në jetë kolektive, domethënë me fëmijët e tjerë, di rutina ditore, gjithashtu ka mësuar pjesën e vetkujdesit që janë shumë të rëndësishme në fund të çerdhes, në grup moshën 2 deri në 3 vjeç, edukatorët kanë pjesë të programit të tyre, edhe të mësuarit e vetkujdesit, domethënë ato vet ushqehen, mund të heqin rrobat, t'i veshin, sepse në çerdhe në kopësht duhet t'i bëjnë vet këto veprime. Po ti e ke mos e bëj, ka ushqen ona. Mirë, jo, prit të ndalë brenda, është shumë e rëndësishme, domethënë kjo përshtatja është shumë e thjeshtë. Përshtatja shumë e rëndësishme, vërtet. Me që më dole këtu te gjyshja, te gjyshërit, më the vetë që ishte një luftë e madhe me mamin, te mami do të çosh në çerdhe ti jam unë këtu. Domethënë më shumë kam vuajtur me mamin sesa kam vuajtur unë që kam çuar gocën. Realisht, është më mirë, apo është mirë, apo duhet bërë, s'duhet bërë, kur gjyshrit janë në shtëpi dhe ata këmungulin që fëmijën, të paktën në periudhën e çerdhes, ta mbajon, pse do e qosh në çerdhe ta turturosh fëmijën, thonë në thojnë. Po, fikse do ta mbajnë ata më mirë se mua, dhe është ja, e në më. Ja, është dhe kjo. Se do ta mbajnë. Zot, ta që shatë tjenë të tu, e jo, i keni kaluar ditë. Sigurisht, sigurisht. Unë mendoj që, prendaj të thash, që është që në fillim më mirë që ti të vendosësh ca pika mbi dhe tu ashtë jo. Fëmija duhet shkoj sepse ka shumë gjëra të tjera, të cilat siç e tham që në fillim nuk i përfiton dot në shtëpi. Maksimumi që mund të bëj në shtëpi do janë 2 lojra, 3 lojra, mund ta vë në gjuhë, mund t'i japi atë ushqimin, por sigurisht që nuk është absolutisht njësoj si ti jetë me 10 fëmijë të tjerë, edhe si ti jetë me mamin tim në shtëpi apo me gjyshet në shtëpi. Unë kam shumë gjan gjyshet, sigurisht që dashuria e tyre duhet patjetër. Por nuk do të preferoja që të rrinte në shtëpi, sidomos deri në 3 vjeç. Pastaj do t'i vuanim ne kur e merrnim në shtëpi dhe ajo ishte mësuar që të bëj çdo gjë nëna, ushqimin, dishet, lahet, etj. Ndonjëherë që fëmia lidhet më shumë me gjyshit sesa me prindin. Po mirë, ndodh kjo sepse është llastimi. Sigurisht, ne prindrit përpiqemi që të vendosim ca rregulla dhe t'i themi që jo, kjo është e mirë dhe kjo është e keqe. Ndërsa për nënën dhe për gjyshin është gjithmonë si të duash ti. Realisht jam kurioz, a di se shikon ti Aliona në fakt pjesën e gjyshërve? Do t'i vëmë një kufi, se tani edhe nuk mund t'i privojmë gjyshit tanë, prindrit tanë, pra, t'i privojmë nga dashuria që do t'i japin fëmijëve, t'i mbajnë ata. Si e shikon ti këtë gjë? Tani, fakti që ne ndryqojmë në çerdhe, ne nuk i privojmë atyre dashurisë, sepse ekziston dhe orari pas kopshtit, ekziston dhe fundjava që ne mund ta kalojmë. Po, pyet një herë nënën dhe gjyshin ti. Për këtë pjesë. Jo, unë shiqoj kisha larg të dyja palët, edhe kështu që kam përfituar nga kjo pjesë. Por nëse ne flasim për mirëqenien e fëmisë, është gjithmonë më mirë që ta kaloj këto fazat në një institucion. Pavarësisht që po, është shumë mirë që të kujdesen, të shprehin atë pjesën e dashurisë edhe, por është kjo pjesa që fëmijët llastojnë më shumë se ç'duhet me pjesën e gjyshreve. Nuk arrin të pastaj të stabilizohen dhe i duket sikur nuk ka një kufizim, sikur fëmia im nuk është i edukuar, sepse ne në kopësht kemi disa rregulla, ne ulemi, ham, mbarojmë ushqimin, shkojmë lajm duar, të gjërat të tilla. Disa, për shembull, ka disa gjyshre që jo, s'ka gjë se është i vogël, lere se nuk. Dersa me nërën me gjyshën mund të ham majtë krevatit me kokën parë. Po, pikerisht, dhe kur të dua. Si me ndonë? Unë doja, do me thënë, ti thoja gjyshërve, nëse... Janë duke në ndjekur. Janë duke në ndjekur që ku më shumë se sa çerdhe dhe kopshti kanë aqë shumë bashkë moshatarë fëmijët. Në asë në këndin e lojrave nuk e gjënë këtë. Do me thënë,
ajo që ndodh në çerdhe dhe në kopër që nuk mund të ndodh as në ambientin e shtëpisë dhe as në ambientet të tjera, është që fëmijët kanë më shumë bashkëmoshatar. Dhe kjo ndihmon shumë në socializimin e fëmijëve. Dhe marrëdhënia që krijojnë fëmijët me bashkëmoshatarët ndikon dhe luan një rol shumë të rëndësishëm në formimin e konceptit për veten, që është një element shumë i rëndësishëm i zhvillimit të fëmijës, sigurisht dhe në njohjen e ndjenjave të tjerëve. Fëmijët ndërveprojnë, mësojnë, imitojnë nga bashkëmoshatarët, fëmijët arrin të në moshën e çerdhes arrin ato të njohin emocionet e bashkëmoshatarëve të tyre. Në fazat e para të njohjes emocionore, nuk them të... sigurisht, ne shikojmë dhe nga raportimet e stafeve edukatore që fëmijët i përgjigjen ankthit që kanë bashkëmoshatarët duke i krijuar ankth vetes. Për shembull, kur një fëmijë qan, kur është në proces përshtatje, edhe bashkëmoshatari i tij që është përshtatur tashmë fillon dhe qanësi ai. Dhe në korelacion të drejtë me këtë, sigurisht nxitet dhe pjesa e sjelljeve altruiste, që është një vlerë shumë e rëndësishme për shoqërinë. Fëmijët japin që në çerdhe, mund të japin lodrën që është aty shokut që po qan. Dhe kjo, domethënë, janë ato elementet e para të sjelljes altruiste që ndodh. Shumë komponente, domethënë, që e ndërtojnë. Dhe ajo që është më e rëndësishme dhe që gjyshëri duhet ta dinë patjetër, dhe nëse nuk e dinë, duhet ta kuptojnë që edukatorët nuk ja lënë rastësisë organizimin e ditës në çerdhe. Ato kanë një program të mirë organizuar dhe të mirë strukturuar, të hartuar nga specialist, nga psikolog dhe punonjës social. Përsa i përket shtetit, kjo ndodh. Dhe e kanë një program të mirë organizuar, i cilin nxit të gjitha fushat e zhvillimit. Ka një program ditor i cili është i përbërë nga një patjetër nga një bisedë me fëmijët, nga një aktivitet, nga një lojë, nga vjersha, nga këngë, të cilat janë nxitse për të mësuar fjalët e reja fëmijët, për të njohur me fjalët e reja dhe sigurisht për t'i artikuluar ato. Do të thotë çdo element i ditës. Duket sikur janë më të zhvilluar ose më të shkafët, po e them në jargon totalisht, më të shkafët fëmijët të cilët kalojnë në struktura, pra shkojnë në çerdhe dhe në kopës, se sa fëmijët të cilët nuk shkojnë në çerdhe dhe në kopës, i mbajnë gjyshit? Të vërtetë, patjetër, po, patjetër. Po, po. Patjetër, për gjithë këtyre komponentëve që tha, sigurisht që do të ndodhe kjo gjëja. Domethënë, u rreshtuan shumë komponentë që normalisht nëse ti vendos, patjetër, nëse ti vendos një fëmijë i cili ka ndetur me gjyshin dhe me gjyshin dhe një fëmijë që ka vajtur në kopësht, në një moshë të caktuar që mund të jetë 3 apo 4 vjeç, sigurisht që do ketë deficite personi që ka ndetur me nënën dhe me gjyshin. Ndërkohë, gjyshri tani janë aty shtriga. Jo, jo. Si të vjen zor që thua atë? Po. Sikush e ka ritur jo. Vërtet, sepse fëmijët mësohen të socializohen. Pikërisht çfarë po thoshte edhe Blerina, kjo pjesa e ndarjes të lodrave, për shembull, diçka nëse është fëmijë rritur tek pull në shtëpi. Lodra ime, unë nuk di të ndaj, nuk dua të ndaj, dhe pse të ndaj, dhe më thë, në qëse aty në kopësht ne mësojemi, okay, në qëse ti nuk do të ndash respektohet, po është kjo pjesë që ekziston mundësia që ti mund të mësojesh të ndaj, janë lodrat, lojrat cilat bëhen në grup, cilat ndimojnë, stimulojnë këtë pjesë. Mirë, do bëjmë vetëm një pauzë të shkurtër publicitare në këtë moment, se ka ardhur momenti i duhur për ta bërë këtë gjë, dhe vetëm pas pak do kemi dhe Ilira Gjikën, ne sigurisht do të vazhdojmë me tre të ftuarët për të biseduar për këtë tematikë, për këtë dilemë të madhe jetësore, se mund ta anashkaloni, mund t'ju thotë HMM se s'është ndonjë gjë. Në fakt është shumë e rëndësishme. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që të vendosim edhe ta ndihmojmë fëmijën tonë ashtu siç duhet për t'i dhënë të drejtën për të qenë më shkafët, më i socializuar. Ose njësojësit e tjerët. Ose njësojësit e tjerët. Ose pasaj se i bie që do më shajnë edhe mua gjyshe, shumë mirë po e lë. Publicitet të rikëtemi pas pak. Se vazhdojnë diskutimet këtu, qajmë halet si prindër që jemi që të gjithë për fëmijët tanë. Ndërko, e shikoni në ekran, kam Lira Gjikën, që është një ndër personazhet dhe personalitetet më të njohura për sa i përket pjesës së mirëritjes së fëmijëve. Mirë mëngjes, mirë se erdhe në program, faleminderit që je sot me ne. Faleminderit dhe ju që më ftuat. Dhe unë kam, do futem direkt me te, në te me ty Lira, do drejtojmë Lira, do më lejosh, apo jo? Pa tjetër. Faleminderit. Dua të di nga ti, sepse një ndër dilemat kryesore që prindrit kanë, kur çojnë fëmijet në qerë, dhe pra kur fillojnë t'i qojnë në qerë dhe në kopësht, është obobo, do marri virozat, obobo s'do lë viroz pa marë, janë një javë në qerë dhe ose në kopësht, dy javë në shpi. Realisht, prindrit duhet të shqetësohen nga kjo gjë? Unë them që jo. Pse, ma shpjego pak tani. Normale, ne nuk lindim me sistemin imunitar të gatshëm. Sistemi imunitar zhvillohet për gjatë gjithë jetës tonë.
Dhe besoj e provuam me vitin që... Për dit. Tashmë, se sa e rëndësishëm është sistemi imunitar, dhe ajo frika jonë që ne fëmijët tanë nuk i lëmë të... nuk i nxjerim kur e shtofët, i veshim trash, të gjitha këto janë veprime që dobësojnë sistemin imunitar. Fëmija, natyrisht, kur shkon në çerdhe apo kopër, bie në kontakt me viroza apo bakteri, virus edhe bakterie të ndryshme. Dhe një fëmijë nga mosha 6 muaj deri në 2 vjeç do bëj 6 deri në 12 smundje. Dhe këto janë smundje si tush të dobishme, më thonë za. Po prindri trëmbë, ne kemi vazhdon ajo e shkuar ajo në të jetë prezente në mënyrën e trajtimit të fëmijëve. Në kohën kur unë punonja pediatre në vitet 80, do më të këshmëria e foshnjëve ka qenë shumë e lartë. Ma di ishte sekret shtetror. Dhe ne nuk e dinim sa ishte, po ka qenë shumë e lartë. E kuptoj. Dhe kështu që kjo ishte frikë e madhe, mendoj vetëm për smundje, nuk mendoj për jetën, për si thua, mirëritjen e fëmijës. Edhe në këshillimore bëhe një punë e cunguar nga frika. E di gjitha marë mos e nxirë, vishe trash, po ndërkohë ishte një strategji e gabuar për mendimin tim, me që jam përballur, domethënë në të dyja kohët. Sot vërtet gjithmonë më shumë fëmijët rriten më lirshëm, me shumë aktivitete sportive, domethënë fillojnë sportet fillojnë shumë shpejt. Dhe kjo është një arritje dhe duhet, për fat prej vajzave shoh se sa rëndësi japin aktivitetit fizik dhe nga ajo çfarë mësoj. Fëmijët përfshihen, sidomos tani mbas Covidit, janë të përfshirë në shumë aktivitete sportive. Vetë shkollat organizojnë 2-3 aktivitete sportive, do me thëmë, dhe në ditë, dhe aktivitete artistike. Që fëmijët të jenë në lëvizje, që fëmijët të çlirojë atë frikën, atë angstin, atë stresin, mos ndihet e di ndrydhur në muskulaturën e tij, në skeletin e tij, në trupin e tij, me atë frikën që o baba. Shiko, frika, sa që është reakcion mbrojtës, aq të merr jetën, aq të dëmton, aq krijon sëmundjet e shëndetit mendor. Baza e sëmundjeve të shëndetit mendor është frika, zemër, të qenit vetëm, të qenit i pambrojtur. Prandaj janë shumë të rëndësishme. Natyrisht në qoftë se çerdhja, duhet zgjedhur çerdhet, do donja që prindit bërtisnin çik më shumë për çerdhet, që të mos kenë aq shumë fëmijë. Të jetë ashtu si që ka qënë të paktën të arrim atë, do më thonë teorikisht ka qënë një edukatore me 5.000 për fëmijët në 3 vjeç. Dhe një edukatore me fëmijët mbi 3 deri në 5 vjeç, 6 vjeç, deri në 8 fëmijë, ja 10 fëmijë, një edukatore. Duhet pa tjetër, mund të rrinë bashkë, po të kenë një të rritur që është në dispozicion që i thret në emër, kjo është një pjesë tjetër e rëndësishme. Qiko, qerë dhe të kopshtet, nuk janë vënde se nënat nuk kanë ku t'i lënë fëmit. Se janë vënd parkimit. Janë institucionet për domosdoshme, për psihën, për fjallën, që janë autentike tonat. Njeriu ka fjallën. Është shumë e rëndësishme ta shofin që është njeri fëmija. Ne nuk e shofin njeri fëmija, ne e shofin të vogël. Nuk kupton, nuk e existon. Një qenje vulnerabël e shofin përgjithsisht. E shofim kështu si kur jo, ne lindim njerëz dhe duhet rritemi si njerëz. Me ato që është elementi joni që na dallon fjala. Dhe fjala mësohet, ashtu siç mësohet frymarrja, ashtu siç mësohet të përdoret dora, të gjitha mësohen zemër. Edhe fjala është një gjë që mësohet nga të rriturit dhe të parriturit. Por i parritur, i fëmia i vogël, e mëson, me vërtet e mëson nga i rrituri, por do ta praktikoj me moshatarën. Dhe i duhet jetë se zbën në kontakt me moshatarët për të përdorur dhe aplikuar fjallën, për të mësuar regullin, për të mësuar masën, për të gjetur vëndin fjallës, është një proces që e zhvillojnë një disë tyre të vejtë, që është pak një orë këtu këne. Kjo është e vërtet që është pak një orë këtu këne. Okej, me ajsa kuptoj, opinioni juaj është që realisht fëmijët është më rëndësishme se sa virozat fakti i socializimit dhe i komunikimit tek fëmijët. Me njëri tjetër. Se gjuash produkt social, sidomos sot gjan me këto telefonat, me këto iPad dhe të këto smartphone. Me të internet, atë që randimoj ne të kemi këtë në studio. Problem real që të ne akoma nuk ka ardhur, po ka fëmi që në vëndë, si Japonia, apo dhe ku Anglia, me rektë nuk dalin më nga shpia, dhe jetojnë vetëm online, po prekem vëndet
vendet shumë të zhvilluara, Gjermania ka deri diku, kështu që duhet parë me kujdes. Ato po luftojnë që fëmijët e tyre mos bien pret, harrojnë trupin, po harrojnë trupin. Nuk është më problem seksualitetin në 15 vjeç, sepse janë gjithë online, po del trupi jashtë loje. Prandaj duhet patur kujdes, po ne jemi akoma të vonët në këtë. Nuk kam filluar të ne këto, tjetë shqetësim që tjetë një pjesë e madhe e të rinjve. Prandaj duhet shumë kujdes. Po, është vërtet, vërtet. Kam edhe një pyetje, e cila është faktikisht tematika e kësaj bisede që po bëjmë ditën e sotme. Sipas mendimit tënd, kur është mosha ideale e çuarjes së fëmijës në çerdhe? Në studio dham disa opinione, përgjithsisht ishim në të njëjtën linjë, praktikisht. Do doja të opinionin tënd. Mosha ideale e çuarjes së fëmijës në çerdhe kur është? Shkencëtarët thonë 19, para 19 muaj, është mirë që fëmijat mos lëvizet nga ambienti familjar. Jo se nuk qohen, kam pa gjithandej, që qohen dhe 2 muaj. Po, e di. Por aty janë profesionist mirë filli. Unë them që akoma nuk jemi gati për këto, i ne i mbajmë fëmijët, i këndojmë, po i shohim të vegjër dhe nuk ju flasim, nuk zhvillohet ai komunikimi sy në sy që është shumë i rëndësishëm. Kështu që prandaj, për mua, 2 vjeqi, tek ne, 2 vjeqi duhet jetë ajo që detyrimisht duhet shkojnë në çerdhe apo në kopër. Dhe nuk ka pse t'jenë çerdhe kopshte. Në 2 vjeq duhet jenë bashkë fëmijët. Do me thënë me 3-shin, me 4-shin, duhet jenë bashkë. Shumë e rëndësishme. A, ti mendojnë që ti ishin struktura të bashkuara? Po, shu janë përgjithsi në këto. Jo se s'ka veqë e veqë, po aty, të thash, janë struktura shumë të ekzistojnë, po në mas janë nga 2 deri në 4 vjeç Franca apo Anglia deri në 5 vjeç i çojnë në këto struktura që quhen kopshte. E kuptoj. Unë të falenderoj shumë për këtë ndërhyrje të vogël që bëra në program. Është gjithmonë i çmuar opinioni yt dhe realisht faleminderit që ishe në program. Faleminderit, kemi qenë me Lira Gjikën, tani të përket pak ty Blerina, sepse në fakt ideja që Lira tha që mund të jenë të bashkuara, nuk është e keqe, mendoj unë, apo është e keqe, jo, situati? Më parë ka qënë kjo, do më thënë, më parë, vite më parë në qërë, dhe kanë qënë grupet e bashkuar, do më thënë, një vjeçar ishte bashkë me një 2 vjeçë gjysë, do më thënë, ishin grupet të bashkuar. Nuk ishin të ndara. Nuk ishin të ndara, ndërkohë që sot dhe disa vite para, fëmijët janë të ndarë si pas grup moshave, grupi latan, pas latan dhe grupi i rritur. Dhe si pas standardeve, kështu funksionon, do më thënë që ndajnë si pas grup moshave. Ajo që ndodhë në qërë dhe sot, është që fëmijët kanë një program të mirë strukturuar, si që thash dhe më parë, dhe sigurisht fëmijët e grupit latan nxiten nga stafi edukator, e kanë të komunikimin sy mësy, si që përmëndi dhe për doktor Reshën. Dhe, do më dhenë, ka një program i cili ndimon ato që të nxiten fushat e zhvillimit. Për shumë, po marë një rast, do më dhenë, fëmijët të moshën 9 muajsh realizojnë kapjen pincet, që është kapja me gishtin e madh dhe gishtin tregues të objekteve. Dhe stimulimi i kësaj kapje, do më dhenë, i nxitja në përmjet programit, realizohet dhe kjo gjë, do më thënë, ndimon fëmijët që më pas të kapin lugën, do më thënë të mësojnë aftësi dhe vetushqyërjes, dhe më vonë më pas të shkruarit. Pra, nuk është se nuk ndodhë nxitja. Dhe ajo që thamë për parë për pjesën e raportit edukator-fëmi, në çerdhe, raportit edukator-fëmi është një me gjatë, do më një edukatore, është me përballë me 6000 në grupin. Real se raport? Po, sepse ne marrim çdo ditë të pak të në flasë për çerdhet e Tiranës. Jo, okay. Ne marrim çdo ditë nga stafet, nga përgjeset e çerdheve, frekuentimin të fëmijëve ditor, sepse mund të jenë për shembull 100 fëmijë të regjistruar, po asnjëherë nuk vijnë të 100, për shembull marr një shembull. Dhe sigurisht marrim dhe stafet që janë prezente në çerdhe, se mund ndodhë që marrin raport, do me thënë, mund të jenë të smurë stafet. Dhe raportohen çdo ditë, dhe shikohet, nëse është një raport i ngritur, në më njëherë përcaktohet një staf që shkon atje për support, por nga të gjitha raportimet ditore, ndodhë... Një mesma është një protest. Një mesma është një edukatore në qashmi. Ndërsa unë nuk do të shikoja shumë këtë pjesën e grupeve,
sepse nëse do t'ishte një fëmijë 1 vjeç me një fëmijë 3 vjeç, sigurisht 3 vjeçari ka kërkesa të tjera se sa 1 vjeçari. Dhe nuk besoj se do t'ishte ok, mund t'jetë në vende shumë më të civilizuara se ne, sepse nuk e di me çfarë mentaliteti rrisin fëmijët e tjerë e tjerë. Po këtu në Shqipëri unë mendoj që një 1 vjeçar nuk i ka njësoj nuk është as edhe jashtë tetit, por shumë un kam jetuar okay, nuk e di, por ka qenë me grupe të ndara dhe nuk se e kishte këto që hajde gjithë nga dhe pastaj ishte kjo tjetra që një kopës këtu në Tiranë që kishte grupe të bashkuar dhe ishte pamundur të punojë. Sigurisht që ishte pamundur se një 3 vjeçar mund të edhe ta dhunoj një vjeçar sepse shikon veten më të rritur edhe etj etj edhe besoj që ka probleme domethënë sigurisht. Un ju falenderoj shumë që ishit sot në program. Un u kënaqa shumë, besoj që kemi kuptuar moshën eksakte kur duhet të çojmë fëmijët në çerdhe në kopës dhe pse duhet të çojmë se zbon në çerdhe në kopës pavarësisht virozave. Duhet shkojnë se duhet socializuar. Faleminderit edhe një herë, mirënjohës që ishit sot në program. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.